Stai, bugur dukesh. Qa ki i besa? O, më zbaj. Shika, ua, të një që shumë vetë në plan gjyrë, kam shumë bugur edhe unë. Dhe unë jam pak në siklet, në fakt. Pse? Po, sepse unë kam veshur gjubletën. Edhe unë. Dëgjoj, që të hymë në tem, që ta kuptojnë dhe ata që janë duke në ndjekur. Do të flasim pikërisht sot për gjubletën e Alpeve Shqiptare. Një aset që ne kemi dhe duhet mburemi pa tjetër. Ka ardhur në këtë studio, është Angela, bashkë me Rita Shkurtajn. Përshëndetje, kam përshëndetje, jeni nën e bia, po ja. Falenderit shumë. Lerita Shkurtaj është kryetare e shoqatës Gjubleta e Alpeve Shqiptare. Falenderit, sigurisht në vure dhe ne tani që të ndryshojmë pak gjëndjen, të kuptojmë edhe rëndësin edhe të Gjubletës edhe qëfar do të të aveshës atë. Adri, mirë mëngjesi Shqipëri, me kënë se është edhe emisioni tjilë. Do t'ju falenderoj për zemërsisht për këtë hapsirë që më keni rezervu. Për të përru një nadja mirë prej malsis madhe me bashkë me Gjubletën e Alpeve Shqiptare. Të them të drejten, është një knajsi, është privilegjë që të vish në televizionin Shqiptar dhe mbi të gjitha të shpalosesh ato vlera që Gjubleta mbarë, se përvirë se ka vlera kombëtare, është edhe një mjet identifikus për zonën nga vim dhe aqë më tepër për Alpet Shqiptare të cilat të rishen gjithë një më tepër në veri. Tani, si kryetare shoqatës që jeni, kryetare shoqatës të Gjubletave, qëfar pritë shmërish keni dhe më thënë, qëfar pritë të ndodhë pikërishtë me këte aset komtar që ne kemi? Ua sa bukur duke me me? Jo, unë duhet të qohem në kam që ta... Kësha pas dhe mustaqe? Po ti i ke mustaqe. Jo, ti kësha pas gjata që ti dridhja si kështu, si shduhet ta mamë. Po? Atëherë, Gjubleta Alpeve Shqiptare është një shoqatës apo firmume, është maksimume një vit e gjysëm që ka, dhe aktivitetet kanë me aqë mundësi sa kemi, kanë të herë pas hershme, dhe të them të drejtën janë mirë prit nga të gjitha brezat, por një kosishtë edhe nga opinioni publik, për derisa transmiton atë kulturën shpirtnore të malësorve, dhe mbi të gjitha është një vlerë, një aset kombëtar, mirë e thatë ju, dhe mbi të gjitha është edhe një amanet të cilën ne duhet ta ruajmë pa tjetër. Me gjitha të, për gjitha ta qytetarë që në ndjekin tani dhe nuk kanë shumë informacion, cilë është historia e Gjubletës? Historia e Gjubletës tashma, duhet të, ne kemi një shprehje që thuhet, duhet një natë dimri për veshë një bukë. Po, shumë gjatë. Me gjitha të historia Gjubletës, unë do të nalëm vetëm disa pika kyqën, për ata që janë etnologë dhe historiane, din fort mirë që do të thotë të vi një veshje, një robë kombëtare, të vi e pa ndryshuar që nga periudha neolitit deri në ditët e sotme, deri edhe teknika e punës, pa llogaritur edhe materialin, lëndën e parë me të cilën punohet. Dhe çuditërisht ne kemi dy teknika pune të cilat janë po të neolitit, teknika e thjerjes dhe ëndjes, që është e njëjta teknikë sikurse në periudhën e neolitit, e trashëguar e pa ndërprerë dhe është. Pra, do të thotë kjo Gjubletë që unë kam veshur, ka të njëjtën punim, ka të njëjtën mënyrë teknikë të punimit të saj si në kohën si në periudhën e neolitit. Që i bje të jetë diku 4500 e më herët. Ja, si këtu në foto jeti. Po tani pëndihem gjeloze. Pse? Të ra, këtë vizita e në Gjubletës e Alpeve. Pëndihem gjeloze sepse zonja Rita nuk mi ka sjellë mua detajes si që ja ka vendosur Angelës, për shumë, aksesorët. Pra, qëfar e bën edhe më të kompletuar Gjubletën? Unë të kërkoj falja dhe publikut se... Kjo ishte dhe për të kuptuar pra qëfar e kompleton Gjubletën? Faktikisht të kisha sjellë të gjitha, por për efekt kohët unë sërrit ati vesh të gjitha. Me zitë veshëm dhe kaq, që gjyshë ullin nga rikë. Arsia përse ti nuk i ke të gjitha, sigur se i ka dhe vajza Angela, të them të drejtën bijut në përgjësi, bijut të shtume ose mbi vendosjet e bijuve, janë një farë kodi, ose se të është një farë stimuli, që tashmo e dhjetë se në periullat më të hershme, ka kanë një përvoj jetet shumë drastike, sidomos për fatin e femrës, që burrat në luftë, dhe fëmijët të metin jetim ishte një farë kulete, ose si thueshe një garanci bankare, si kurse është sot, për vajzën, sepse këto janë të riciklushme, bëhet fjalë për maherës, sepse tashmo është materiale... Ka një domethënje specifike edhe aksesorët që shërën. Sigurisht që ka një domethënje, por mbi të gjitha ato kanë edhe domethënje shpirtnore të cilat lidhen me pjesën
e vendosjes së tyre, duke filluar nga pjesa e gjoksit deri te pjesa e vjersave të tyre që në përgjithësi lidhen me përndeshjen e pjellorisë, sepse këto aksesor nuk i vendosin të moshurat, por i vendosin vetëm nuset. Këto që ju sapo thatë kam përshtypjen janë të përmbledhura edhe në botimin që shoqëron në xhubletën shqiptare apo jo? Atëherë, para pak kohësh un kam bën një Shoqata Xhubleta Alpeve Shqiptare ka bën një simpozium shkencor, kulturor shkencor me gjithë përfshirje sepse jemi munduar të bëjmë thirrje për të kenë të pranishëm në këtë simpozium të gjitha territoret ose si thuash kena përfshi hartën etnografike ku Xhubleta Shqiptare, Xhubleta Alpeve Shqiptare sot është e pranishme dhe a unë dhe Angela dalim këtu. Vazhdo, vazhdo me Florin. Dhe fakti që Xhubleta ekziston edhe sot ishte një mundësi për të sjellë secilin nga vetja, të gjithë ata që kanë një uri dhe e kuptojnë se vlerë ka Xhubleta, të sjellin nga një kumtesë e cila të lidhet edhe me prezencën, por edhe me ruajtjen e Xhubletës dhe tema ishte Xhubleta pasaporte e identitetit kulturor kombëtar. Pse kjo temë dhe pse duaj patjetër të bëj ky simpozium? Të them të drejtën ne sot sepse edhe minutazhi besoj është i shkurtër. Mirë, jemi këtu. Unë jo pa qëllim e kam marr Angelën, edhe dola edhe vet, për shkak se e kam veshur Xhubletën, edhe pse referuar edhe simpoziumit që ju keni përgatitur, pse kjo veshje dhe cilat janë vlerat e saj, na e shpjegoni pak detajet. Çfarë personifikon shamia që ka Angela në Atëherë, shamia e kokës në të vërtet, sot përdorim shamiat e tregut, por më herët kanë kanë shamia të leshta. Pra e gjithë materialit të cilat quhet vesha e gruas, nën petkun e Xhubletës, ka kanë në gjitha prej leshit. Dhe zakonisht tashmë ne kena kalu në një kulturë tjetër, alafranga quhet nga të moshuarat tona, por rruba që është vunë në kokë është kanë një tip mburojet për gruan, për shumë çka. Për estetik, por edhe për higjen. Ndërko, për ta kuptuar dhe ndoshta për ta përmbyllur këtë intervistë bashku, synimi i Xhubletës është përfaqësimi, domethënë ruajtja nga UNESCO? Atëherë, synimi, në fakt unë e quaj personalisht unë, se bie Xhubletës, unë e quaj UNESCO ne kena në malësi të madhe, kena atje ku ruhet Xhubleta, atje ku kultivohet dhe atje ku trashëgohet Xhubleta, unë aty e quaj UNESCO, sepse nuk mundet të vijë një UNESCO apo një organizatë ndërkombëtare ta mbrojë, ta kultivojë me atë teknikë punët. Qëllimi im është mbi të gjitha që diebërja e Xhubletës të kultivohet sot në malësi të madhe nga gratë dhe vajzat, bijat dhe bijat e mbesat e Xhubletës. Mirë, mirë, më bëri përshtypje një detaj. Kjo është si një çantë e vogël? Ajo është hajmalia që për fat të keq sot e përdorin, pothuajse janë tu e përfshin në të gjitha veshjet sepse ka kaluar në treg dhe në të vërtetë kjo ka një domethënie vetëm për Xhubletën. Djali i ri që kishe ti në kra, nëse ti këtë me ta, dhe më thonë, hill valën e logut, është i detyruar me falë një monel që ne dhe e quajmë Napolani, në momentin që baron, sepse që është një mënyrë kavalieri, por ose ke shku të kroni, kroni është pusi, ku mbushin uj, dhe vajza ose nusja ka kene detyruar me të t'japi uj, me pa tjetër, dhe ti ke hill një Napolan. Në enën që falenderojmë shumë që ishe me ne për shkak të kohës, duhet të vazhdojmë me programin, ishte shumë interesant. Nëse më lejon vetëm një sekond, do doja të prezantoja këtë libër. Ndërkohë Angela pozicionohet në vendin e saj, edhe unë tek vendi im. Atëherë unë doja të prezantoja këtë librin që pasi kemi përfunduar atë simpoziumin, kisha qëllimin që të botohej me patjetër këto materiale të shkruara, sepse është një pasuri më vete për etnokulturën shqiptare. Ju falenderoj me zemër që pranua të veshni të rrobat tona. Ja, është kënaqësi. Dhe përhapësirën televizive që më kushtuat. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit. Ndërkohë do të shkojmë tashmë në një temë shumë sensitive për sa i përket prindërve dhe fëmijëve. Do të shkojmë për temën e bullizmit. Do të ndjekim një kronik për sa i përket pikërisht kësaj teme dhe kthehemi pastaj në studio për të folur pikërisht për këtë fenomen me sociologen Marsi Simo.